pak ditë më parë u bë e bujshme dhe është pra lidhet pikërisht me shantazhet e mundshme dhe gazmend bardhit që më pas e çuan atë në SPAK, lidhesh edhe me Ervis Martinajn, flitesh edhe për shifra. Dhe tashmë ne dje në mesditë rreth orës 13 ose 14 u njohëm edhe me një njoftim në rrugë zyrtare nga SPAK ku tashmë duket se janë mesazhe të manipuluara, por po punohet edhe për të identifikuar autorët apo burimin. Dhe çfarë ka shkaktuar të gjithë këtë situatë që deri diku erdhi në vëmendjen tonë, opinionin publik në situatë delikate sa i takon vendimeve të gjyqësorit në raport edhe me eksponentë të Partisë Demokratike. Sa patëm zaruar deri diku dhe ishte në pikat nxehta çështja Saljani u përballën pikërisht me këtë. Është bashkuar me mua në studio kolegu Xhevaje Xhabina. Mirëseardhje. Mirëseardhje. Faleminderit. Ne kemi trajtuar këtë çështje së bashku edhe me çështjen Saljani, sepse ishin shumë afër dhe u trazua deri diku opinioni publik për atë se çfarë realisht ndodh me vërtetësinë e pra asaj që ndodh me aparatet celular të eksponentëve të lartë të politikës, nuk u them Partisë Demokratike. Ti në këtë studio ke thënë që ke qenë skeptik, madje ke folur dhe për parim, apo për mënyrën se si ne të gjithë, përfshi edhe ju, edhe ne, do të kemi pra qasjen kundrejt disa elementëve të cilët mund të jenë dhe fej. Ja ku jemi sot? Në fakt, po, unë kam lënë kuptohet që këto dokumenta ishin fake, të dala nga prokuroria e posaçme, ose më saktë nga dosja që ka prokuroria e posaçme për këtë çështje, dhe kjo ishte para e përzier me një lloj informacioni që unë kisha që këto dokumentat, të paktën nga informacionet që unë kisha marrë, nuk ishin të vërteta. Pastaj, nëse ti shikon me kujdes edhe i vendos në lupë ato dokumenta, ti shef që ka disa gjëra që nuk shkojnë në atë dokument, nuk të tipit që ti shkruan dhe pastaj ti shkruan një mesazh, po them, disa reshta që personi tjetër ka të pamundur që ta lexojë brenda një sekondi, kështu që ose dy sekonda. Vite përgjigje kështu pa e perceptuar si... Kështu që ishin disa gjëra që nuk shkonin në atë dokument, pastaj kjo e përzierë dhe me informacionin që unë kisha që këto pasazhe nuk ishin të paktën në ato zbardhje që ka bërë prokuria e posaçme deri tani. Se pastaj pjesa tjetër për të falsifikuar firmat e oficerëve të policisë të BKH-s, pasi janë dy firma të oficerëve të BKH-s në atë proces verbal, është shumë e thjeshtë, pasi janë dokumenta të cilat tashmë qarkullojnë të dala nga prokuria e posaçme ku janë firmat e disa oficerëve të BKH-s, prokurorëve dhe gjithë e dim tani që inteligjenca artificiale ka shumë thjeshtë që të bëjë një gjë shumë të ngjashme me këto firma, prandaj aq më tepër pastaj që Gazmend Bardhi në një farë mënyre e tha në dalje të prokurisë së posaçme që prokurori i çështjes apo drejtuesi i prokurisë së posaçme nuk mund ta formuloj sakt tani, i kishte konfirmuar që këto dokumenta ishin të falsifikuara, por mënyra pastaj se si media u mor me këtë çështje, pasi kishte media që i publikuan ndoshta edhe me drejt për shkak të atyre që shkrueshin ato dokumenta, por sigurisht lajm eksponentët tani janë, jo sigurisht që kanë përshtypjen që gazetarët në të njëjtën kohë duhet bënin edhe gjën tjetër që duhet ti verifikonin ose gjëja e parë që mund bënin është që të pyesnin prokurinë e posaçme për këtë çështje. Por duhet çfarë bëri kaq të nxehtë, kaq dominante në opinionin publik, në marrjen e zhvillimeve që ne kemi, kryelajm, portalet, çfarë thuash aty çeve? Po, se mi cek e pa kur the që kthesh përgjigja pa e perceptuar si materiale dhe ajo të jepte përshtypjen që fraksion sekondi personi tjetër kthe përgjigje, komunikim që nuk ishte absorbuar, po. Një element që po, edhe gjithë ne e kuptojmë. Po tani kush përfshihesh aty? Se aty me Martinaj, me shifra, me aty ne kishim po them një personazh i cili është i zhdukur zyrtarisht prej 2 vitesh, Ervis Martinaj, për cilin nuk dihet as paktën zyrtarisht që është gjallë apo vdekur. Kemi edhe Rigjer Smiasin, i cili është një lidhje e ngushtë e Martinajt, por i vrarë në vitin 2021 në zonën e Astirit në Tiranë. Por mesazhet, periudha në cilën ata flasin me njëri tjetrin, është e shkurtit të vitit 2021, në mos gaboj 2 muaj ose 3 muaj para zgjedhjeve të vitit 2021, dhe sigurisht që koha është
Koha me cilën ata flasin ka logjik, pasi edhe aplikacioni Skynet kohë ka qen aktiv. Ndërkohë që aty përmendën edhe njerëz të tjerë publik, të cilët për të cilët Sparku thotë që asgjë nga këto nuk është e vërtetë, paktën në aq materiale sa Sparku ka arritur të zbardh deri në këtë moment, pasi do shta këto mund të jenë edhe mesazhe të cilat Sparku si ka të zbardhur akoma, por në aq sa Spark ka zbardhur deri në këtë moment, nuk janë aty, dhe aq më tepër që Spark fokusi ka qenë tek personazhe kryesore sa i takon hetimit Sky ECC, siç është Ervis Martinaj, që kanë qenë personazhe të rëndësishëm të botës së krimit dhe kanë përshtypjen që Spark në një farë mënyre mesazhet që kanë bënë me këtë personazh, por edhe me personazhe të tjerë të cilët ne kemi parë në dosje, kanë përshtypjen që i ka të zbardhur. Që pse erdhi kjo dhe pse pikërisht gazment bardhi, kam përshtypjen që ndoshta edhe për shkak të deklaratave që ai ka dhënë në parlament, ku ka akuzuar fort për lidhje të krimit me policinë e shtetit, duke cituar aty mesazhe konkrete që vinë nga dosje të ndryshme, por kam përshtypjen edhe për një gjë tjetër kam përshtypjen unë që gazbardhit paktën është nga ata, është i vetmi, po them, personazh publik apo politikan që ka publikuar një dosje e cila po mbahet sekret me mish edhe me thonj, që është dosja e prokurorit të Vlorës Aurel Zarka. Të paktën gazment bardhi nga reagimet publike na ka treguar që e ka këtë dosje. Të paktën ai ka publikuar në faqen e tij të Facebookut faqen e parë të vendimit për caktimin e masës së sigurisë dhe kam përshtypjen që kjo është një dosje e nxehtë që përveç politikës, përfshin edhe aktor të rëndësishëm të drejtësisë dhe sigurisht që është nga të vetmit zëra që ka folur për këtë çështje. Tani unë nuk mund të shtifall se kush mund të jetë nga këto, por gjithsesi këto dy gjëra më vinë mua tani në mendje pse edhe mund të jetë kaq i atakuar gazment bardhi. Gjë, më lejo të ndryshoj pak temën, sepse në rast se në vendin tonë do dënohesh një noter për një vit burr për falsifikim, do ishte një lajm normal që ndodh. Mirë po kur dënohet Luizelli, pushton të gjitha portalet. Kështu që ka pushtuar para disa kohësh edhe emisionin e kolegut Arsen Rusta, se kishte paralajmëruar këtë. Ty ke një koment për këtë? Paka shumë ajo, Arseni tha të gjitha, po ideja është që Luizelli ka në një farë mënyrë ka ndihmuar një person i cili ka qenë i dënuar në Itali për shfrytëzim prostitucioni për të justifikuar një pjesë të pasurive të tij dhe gjithë ato transaksione në një farë mënyrë janë legjitimuar nga firma e Luizellit, i cili më pas është marrë në hetim nga prokuria e Fierit. Kështu që kjo pak a shumë është fabula që ai ka ndihmuar këtë person Fatmir Abdurrahmani në Mosgaboj, po Fatmir Abdurrahmani dënuar në Itali. Se kishte me iniciale, po i dënuar në Itali për shfrytëzim prostitucioni dhe pikërisht zoti Elli ka bërë të mundur justifikimin e një pjesë të pasurive që për prokurinë e Fierit vinë dhe si pasojë aktivitetit të tij kriminal. Megjithatë, kam përshtypjen nga koha që ka kërkuar prokuria dënimin me një vit burr, kam përshtypjen që mund kemi edhe aplikimin e nenit 59 që Luizelli mund të dënohet vetëm me shërbim prove dhe mund të kryej punë në komunitet që përsëri do të kthehen në lajmet më dha për media. Po, ne i vendodh. Krimi është shqiptar, po forcohet, po e them këtë në kuadër të raportit vjetor të antidrogës italiane që konstaton një rol në rritjet e trafikantëve shqiptar të drogës, dhe opinioni publik ndahet për rolin që kanë shqiptarët sa i takon aktiviteteve ndërkombëtare në këto aktivitete të cilat janë ilegale, droga, prostitucioni e të tjera. E them këtë sepse në rastin e Anglisë her pas here ne themi që jo, abuzohet në opinionin publik për rolin që ata mund të kenë. Kur shkojmë në vendet më të largëta, jo, nuk kanë rol përsor. Pastaj, një pjesë e opinionit publik në kuadrë të analizës dhe të jujës kolegëve që janë gazetarë, thonë që ne po i trumpë, janë shumë të fuqishëm, nuk flasim më për banda, flasim për aktivitete kriminale me potencialet e jashtëzakonshëm të parave të investimeve. Pastaj bim edhe në Shqipëri ku themi që ka një lumë parash që derdhen kryesisht në sektor si ndërtimi e të tjerë e tjerë.
Po, kjo që ne po trajtojmë për krimin shqiptar që po forcohet, i ka ndoshta gjithë elementët dhe ka të bëjë pikërisht me raportin vjetor të antidrogës italiane. Çfarë na thot ky raport? Po, në fakt, raporti po ta lexosh ka dhëna shumë interesante ku thuhet që 17% e personave të cilët janë hetuar gjatë vitit që lan pas në Itali, sa i takon kryesisht trafikut dhe organizat trafikut drogës dhe organizatave kriminale janë shqiptar dhe kjo sigurisht që nga viti 2022 ka një rritje, ka një tendencë rritje nga viti në vit dhe kjo tregon edhe për fuqinë që kanë organizatat kriminale shqiptare në Itali, të cilat sipas këtij raporti kanë një bashkëpunim të ngushtë edhe me Ndrangheta, e cila është organizata për momentin më e fuqishme në Europë, por edhe në botë, një nga organizatat e cila furnizon me kokainë, por edhe me aktivitetet të tjera kriminale të gjithë kryesisht të gjithë Europën. Por ajo që bën përshtypje është që antimafia italiane në një farë mënyrë e rikonfirmon që shqiptarët tashmë nuk janë ata punojësit e Ndranghetës, por janë persona të cilët kanë kontakte vetë në Amerikën Latine, kanë linjat e tyre të trafikut, dhe sigurisht që kanë edhe tregjet e tyre kryesisht në bashkimin Europian dhe kanë një farë mënyrë edhe kontrol në disa porte të rëndësishme në Belgjikë dhe Hollandë, nga ty ku hynë pjesa më e madhe e kokainës në Europë. Prandaj edhe roli i shqiptarëve, edhe përshqetësimi i ngritur në këtë raport nga autoritetet italiane në një farë mënyrë është legjitim. Ne jo vetëm pak ditë më parë kishim një operacion tjetër të prokurisë së posaçme, të cilët u shkatrua një grup i strukturuar kriminal që kishte bazën e tij kryesisht në Brescia të Italisë dhe kishte arritur të trafikonte tonelata me kokainë dhe edhe pjesë e këtij grupi ishte edhe mafia kineze, e cila merrej posaçërisht vetëm me pastrimin e parave të këtij grupi, për cilin autoritetet italiane thonin që ndër vite kanë pastruar rreth 350 milion euro dhe një ndër bazat e këtyre grupeve ishte edhe në Shqipëri, pati arrestime të dy personave në zonën e Manzës në Durrës, dhe u konsiderua nga mediat italiane një operacion shumë i rëndësishëm. Në Shqipëri nuk është se mori një vëmendje shumë të madhe, pasi dy personazhe të cilët u arrestuan në Shqipëri nuk është se ishin të njohur dhe thonin shumë gjëra për media në Shqipëri. Kështu që sigurisht që raporti ngren edhe një sër shqetësimesh të tjera ku ndërto thuhet që shqiptarët po ngjiten me shumë shpejtësi në radhët e organizatave kriminale në botë dhe për më dhe këtë lloj ngritje kanë të bazuar kryesisht tek agresiviteti i tyre, paktën sipas këtij raporti grupet shqiptare konsiderohen të dhunshme dhe pikërisht ngjitja e tyre është si pasojë e njerëz, është si pasojë e dhunës, por duhet të thënë edhe diçka tjetër që një sër organizatash të tjera, po them organizata shtetërore në Britani dhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian ku shqiptarët janë shumë aktiv në Gjermani, Belgjikë dhe Hollandë, thon edhe gjën tjetër që tashmë ata kanë linjën direkte, nuk është se kanë më nevojë për ndërmjetës dhe për më tepër janë ndër tregtarët më korrekt të kokainës dhe prandaj se dhe ne pa frikë mund të themi prandaj dhe suksesi i tyre është i garantuar. Trafiku i kokainës dhe heroinës po kthehet në domenin kryesor të trafikut të shqiptarëve të fuqizimit, sipas asaj që ju po thoni duke parë edhe evidentimin që ka pikërisht në këtë raport. Shqiptarët po mund të themi që tashmë janë të rëndësishëm në trafikun e kokainës në botë, hetimet e prokurisë së posaçme në Shqipëri e kanë konfirmuar këtë gjë dhe këto hetime janë të bazuara kryesisht në aplikacionet Sky dhe ne kemi parë aty që personat të rëndësishëm nga Shqipëria kanë vetë kontaktet e tyre në Amerikën Latine, janë ata që e trafikojnë nga atje dhe e sjellin në Europë, bëjnë ata shpërndarjen më pas nga portet e Hollandës edhe Belgjikës nëpër Europë, Itali, Gjermani, por edhe vendet e tjera dhe sigurisht që janë ata të cilët kanë edhe shpërndarjen kryesisht në
në rrugë. Prandaj edhe grupet shqiptare janë konsideruar të suksesshëm pasi nuk kanë më nevojë për asnjë tjetër, sigurisht ata bashkëpunojnë ngushtë edhe me Ndrangheta, paktën kjo është konfirmuar sidomos nga antimafia italiane, e cila duhet thënë është një institucion i cili ka informacion të detajuar për grupet shqiptare dhe mënyrën se si ata bashkëpunojnë në Europë dhe kë kanë bashkëpunëtor kryesor dhe sipas këtij raporti bashkëpunëtori i tyre kryesor për momentin është grupi më i fuqishëm në Europë i cili është Ndrangheta. Pra edhe shqiptarët në një farë mënyrë dinë edhe me kë bashkëpunojnë, nuk është se bashkëpunojnë edhe më me Doptin. Si po veprojnë në territorin italian? Pra ne flasim për agresivitet, flasim për futjen qarqet më të rrezikshme, nuk themi që ata mund të jenë kokat dhe drejtuesit kryesor, por janë në pozita të rëndësishme, kyçe? Janë bashkëpunëtor, nuk mund të themi që në një farë mënyrë tani punojnë për grupet italiane. Po, janë bashkëpunëtor. Ka rënë kjo. Janë ata të cilët kanë persona kontakti në Amerikën Latine, Ekuador, Kolumbi, Brazil, Peru, Bolivi, të cilat janë vendet të origjinës, por edhe vendet nga portet kryesore ku niset kokaina nga Amerika Latine dhe më pas në një farë mënyrë bashkëpunimi ose më mirë suksesi i tyre është i garantuar duke qenë që ata kanë një farë bashkëpunimi me grupet të tjera të rëndësishme në Europë. Prandaj edhe grupet e tjera Ndrangheta apo edhe grupet e tjera në vendet e tjera të Bashkimit Evropian i shohin ata tashmë si bashkëpunëtor. Aida ne kemi parë në dosjet e prokurisë posaçme që grupet shqiptare e trafikonin kokainën nga Brazili drejt aeroportit të Frankfurtit me avion, kështu që edhe bëhej fjalë për sasi shumë të konsiderueshme, 300 apo 400 kg. Kështu që nuk janë vetëm portet ata të cilët në një farë mënyrë kontrollohet një pjesë e tyre nga grupet shqiptare, por edhe aeroportet tashmë janë të rëndësishme për ta dhe trafikojnë në sasi të konsiderueshme, nuk po them me avion, pasi na duket pak më e çuditshme, por kjo tregon që grupet shqiptare megjithmonë janë forcuar dhe nuk është se kanë vetëm një linjë trafiku toksore apo detare, por kanë edhe ajrore. Tani, më thuaj pak një element tjetër, se ne vërtet themi që këta janë fuqizuar, vërtet themi që parat vinë këtu edhe janë në disa sektor ku vërtet hynë e investohen, po nga ana tjetër, puna që ka bërë SPAK për gjurmimin e këtyre parave, cila është në nivellet të knajshme, sepse duke si kur neve, kur kemi operacionet e jeshtë zakonshme, themi institucionet e huaja e të tjere të tjere, partnerat sigurisht në vijat përgjithshme. Pastaj mbetet për të parë se çfarë bëhet këtu në territorin shqiptar me organet e reja të drejtësisë SPAK-u, besoj. Po, ne kemi parë që SPAK-u këto vite ka goditur, nuk është se nuk ka goditur grupet kriminale, dhe ka goditur, po them, personazhe të rëndësishëm të këtyre grupeve. Për shembull, një ndër persona që është goditur është Ervin Mata në Mosgaboj, por edhe të tjerë për cilët mua tani nuk më vinë mendja, po që kanë qenë personazhe, por ja kanë bilancin dhe takimet e rëndësishëm të trafikut, por duhet thënë diçka që SPAK-u duke patur parasysh të ardhurat që këto grupe arrin të grumbullojnë nga trafiku i kokainës, nuk është se të gjithë të ardhurat e tyre, po them, vinë në Shqipëri. Por edhe, okej, vinë një pjesë shumë rëndësishme, duke zhatë rëndësishme për ekonominë shqiptare. Por SPAK-u nuk është aq i suksesshëm sa i takon në hetimin pasuror të këtyre grupeve kriminale, pasi ende duhet thënë diçka që hetimi pasuror është pak i vështirë për prokurorin shqiptare, nuk ka qenë në stilin e saj, nuk është se hetimi pasuror në Shqipëri ka shkëlqyer ndonjëherë në këto 30 vite, por sigurisht që këto vite, 2-3 vitet e fundit, SPAK-u ka arritur godast dhe nga raporti i fundit kemi parë që janë sekuestruar diku tek 40 apo 50 milion euro që krahasuar me shifrën që grupet shqiptare qarkullojnë në trafikun e kokainës nuk është asgjë. Kështu që ne pam grupin e çopjave i cili nuk kishte problem që të sillte në Shqipëri 3 milion, 5 milion, 10 milion apo sa të kishte nevojë ndërtuesi. Apo ata vetëm para kishin, vetëm kishin nevojë për mënyrën se si do të pastroheshin këto para, por duhet thënë edhe diçka tjetër që
të paktën nga ky raport i antimafias italiane thuhet që kartelet kryesore në Amerikën Latine, po flasim për ata paktën sipas po citoj raportin kartelet meksikane, kolumbiane, braziliane, një ndër bashkëpunëtorët kryesorë të tyre kanë grupet shqiptare pasi janë të suksesshëm në linjat e trafikut. Ata arrin të trafikojnë tonelata me kokainë drejt Europës pa u pikasur nga autoritetet. Sigurisht që disa reaksioneve të autoriteteve në Europë kanë qenë të suksesshme, por krahasuar me tonelatat që trafikohen dhe ato që kapen ka një diferencë të madhe dhe prandaj edhe grupet shqiptare janë konsiderohen dhe bashkëpunëtor të ngushtë të këtyre karteleve. Strategji diku, pra. Janë të vendosur prej vitesh tashmë atje dhe në një farë mënyre janë biznesmen të suksesshëm, pasi nuk është të dalin nga fjala. Pikërisht unë... Pra, këto citohen në raporte dhe në çfarë? Kujtoj diçka, një kolegja jon arriti që të kishte një intervistë me një nga personat që kishte qenë në Ekuador dhe kishte qenë pikë kontakti për grupe të ndryshme kriminale atje dhe ai tregonte që nuk ka as në një shkencë madhe që ndodhë atje. Mjafton që ti t'jesh korrekt me grupet ekuadoriane apo ata që sjellin kokainë nga Kolumbia apo Peruja, t'jesh korrekt me parat dhe ti nuk ke as një problem. Shqiptarët kanë treguar që nuk kanë probleme pagesat dhe prandaj janë edhe të suksesshëm në këtë fushë. Besuar. Po e shkruajtë rruga ballkanike e heroinës, çfarë kuptimi ka dhe çfarë vendesh prek? Se ne një jemi me terma, një jemi me strategji, jo kushdo i percepton, i kupton. Pak më parë fole me shifra, 1 milion, 2 milion, duke shenë sikur janë lekë të vjetra, ato janë miliona euro. Po, fakt nuk janë asgjë krahasuar me shifrat që ata qarkullojnë dhe arrin të marrin nga trafiku. Sigurisht që edhe heroina është një drog e rëndësishme për grupet shqiptare, por jo sa kokaina, por duke qenë që ne jemi pjesë e rrugës tradicionale nga ku trafikohet heroina drejt bashkimit Europian, po them nga Afganistani, Turqia, Bulgaria, Macedonia, Shqipëria dhe më pas drejt bashkimit Europian, kështu që po kam përshtypjen që fokusi grupeve kriminale në Shqipëri, por edhe ata të cilët ushtrojnë aktivitetin jashtë vendit, është kokaina dhe për një kohë gjatë do të jetë kokaina, mendoj. Qartë, Benoram, shumë e qartë të këti raporti i cili fletë shumë. Pra, edhe njerë vërteton ato se çfarë ne kemi diskutuar gjatë kse, po, kur na vinë me raporte, pas të është tjetër histori. Falim deri, Gjevi. Falim deri, Aida.